Këtë të hënë, në emisionin Besimin ndërmjet arsyes dhe besytnive, Hoxh Agim Bekiri sjell temën e radhës, cili duhet të jetë synimi kryesor i besimtarit. Është fjala, do të thonë, në praktikimin e fesë, në përgjithësi që besimtari e bën, synimi i tij i vetëm duhet të jetë Allahu subhanahu wa taala. Çka konsiderohet si mëkati më i madh dhe më i rrezikshëm? Mi a dhënë dikujt tjetër përveç Allahut, s'ka kjo në një farë mënyrë është në nënvlerësim dhe në nënçmim i Allahut subhanahu wa taala, prandaj edhe konsiderohet si mëkati më i madh. Cili ishte misioni kryesor i të gjithë pejgamberëve? Misioni kryesor i të gjithë pejgamberëve ishte që t'i bindin njerëzit të adhurojnë Allahun azza wa jall, të adhurojnë Allahun e madhruar dhe të lirohen nga adhurimi i idhujve, nga adhurimi i krijesave të tjera të ndryshme. Mos harroni të ndiqni të hënën nga ora 20 në emisionin Besimin ndërmjet arsyes dhe besytnive.